me cilë balavaquen shqiptarët e Luginës Preshevës, të vërtetat cilat as një qeveri, as kjo, Bërnabeq 2, as Bërnabeq 1, as qeverit e mëhershme nuk kanë pasur rullnet politik me dhënë përgjigje. Ne kemi pasur takime edhe me presidentin Vučić, jo vetëm në fillim të këtyre zgjedhjeve, vërtet pas përfundimit të zgjedhjeve, që është një praktik në Serbi që presidenti zhvillon takime konsultative me partitë dhe listat parlamentare, edhe me 2016, edhe me 2014, dhe në asnjë rast nuk ka tregu vullnet mjaftueshëm me i zgjidh problemet e tona. Prandaj, deklerata ati ka të bëj me tendencën, si zakonisht për fshehjen, për shmangjen nga përgjegjësia që në Serbia ka ndaj shqiptarve, sepse me shqiptarët e Luginës Preshevës ka tre marrëveshje të nënshkruara. Më 2001 pas luftës së Unçikombës, më 2009 me përfaqësues politik dhe me 2013 me një vendim qeverisë ku zotohet qeveria e Serbisë të respektojë të drejtat dhe kërkesat e shqiptarëve që ishin të caktuara në planin shtatpeksh. Prandaj zoti Vučić u munduar në stilin e tij që me ndoshta ta ul tehun e kritikave të marra, por megjithatë e vërteta është se Serbia nuk është demokratike, se Serbia cëndon të drejtat elementare të shqiptarëve dhe boshnjakëve në Sandžak, sepse gjitha raportet, qoftë ato të Progresit të Bashkimit Evropian, qoftë raportet e Komitetit Këshillëdhënës të Këshillit Evropës që përcjell zbatimin e komendës Korniz, flasin për një diskriminim që Serbia i bën pakicave në sferat e shumta. Zotri Gamberi, a ka gjasë që pas këti fjalimi të ndryshoj diçka? E kishim deklaratën e Natasha Kandić, cila tha që janë të vërteta dhe janë të nevojshme si ajri ato që faru than nga goja juaj në parlamentin e Serbisë. Po unë ja thash edhe qeverisë re, edhe zonjës Bërnabeq që nëse tentoni pajtim me shqiptarët radh parë, duhet ballavaqim me të kaluarën. Ballavaqimi i parë me të kaluarën është zbulimi i varrezave masive të cilat ekzistojnë nëpër Serbi. Ajo duhet të jap shembull të një ndërgjegje të re kolektive serbe për të pranuar dhe për të marrë fajin për krimet që i ka kryer. Megjithatë, pa të reagimi i saj,